Ky është Artiol Rama, i 29 vjeçari nga Vlora, i cili prej datës 2 mars ka humbur kontaktet me familjarët e tij. I riu është nisur drejt Spanjës, ku do të shkonte në Girona, ku ndodhej babai i tij. Nëna e të riut, Valentina Ramaj, tregon se i biri e kishte telefonuar i shqetësuar në datën 2 mars, madje telefonatën e fundit e ka ndërprerë në mes dhe më pas ka humbur çdo kontakt. Deri më sot, asnjë kontakt me çonin. Policia na thot, është rëmbim. Bashkëshortja tje nuk i thon asnjë gjë. I thon mos ke merak, rëmbim. Vrasja nuk është. Të paktën më thoni një fjalë paktën ta. Edhe paktën treguan çik kaq. Dyshojnë te një person se i kanë qenë dy veta që kanë bërë këtë punë. Ky zot i shtëpisë edhe ky tjetri që e ka marrë djalin penë. Se e gjetur në makinë gjurmët e djalit. Qa janë tani, këm, robë, nuk djetë. Valentina thot se as bashkëshorti saj që ndodhet në Spanjë nuk ka arritur të ketë kontakt me të birin, ndaj ajo i bën apel shtetit dhe ambasadës të vihen në lëvizje për gjetjen e 29 vjeçarit. Por i sot niset për Shqipëri. Ja prerë nuk kema punktu i tha, ne po të kemi do të njoftojmë vetë. Dha numrin avokati, burit dhe me çupëm, bashkëpunoj dhe me çupëm avokati, i dha numrin, do flasim për çdo detaj, po të kemi informacione. Si pas policis, dyshohet se Artiol Ramaj ka qenë punonjës në shtëpi bari, teksa mund t'jetë zhdukur për shkak të tregu të drogës në Girona, dyshimet e policis krahas rëmbimit, ekzistojnë edhe në vrasjen e 29 vjeçarit.